Ne përballemi me një gjuhë të huaj që në moshë të hershme. Shohim një film në gjuhë të huaj, dëgjojmë muzikë, luajmë një lojë, apo takojmë dikë që flet në një gjuhë tjetër. Por, pastaj, në shkollë, që në klasat e para të shkollës, të thonë që duhet të fillosh të mësosh një gjuhë të huaj. Si ka qenë për ty, të ka pëlqyer? Shpresoj që po. Mësimi në shkollë ka të bëjë me shumë faktorë, por këto nuk janë pjesë diskutimi në prezantimin e sotëm. Sot, do të tregoj disa arsye pse duhet të mësosh gjuhë të huaja, dhe këtu nuk flas vetëm për një gjuhë të huaj. Një gjuhë e huaj të nxit memorien. Të mëson fjalë, shprehje, mëson si të ndërtosh fjali, si të shprehësh mendime në gjuhë tjetër. Kush e di mirë një gjuhë të huaj e kupton se përkthimi fjalë për fjalë nga gjuha jote shpesh nuk është i saktë. Pasi njëjti mendim në gjuhë të ndryshme shprehet me fjalë të ndryshme. Këto të detyrojnë që të mësosh, të përsëritësh, të mbash mend, të stërvitësh memorien. Një gjuhë e huaj të prezanton me një kulturë tjetër. Popull të ndryshëm kanë tradita, zakone, mënyra të tjera të menduarit e të sjelljes. Nëpërmjet gjuhës, ti prezantohesh me të gjitha këto, duke zgjeruar kështu njohuritë. Mëson të vlerësosh zakone, tradita e fe të tjera, mëson tolerancën dhe vlerësimin e tjetrit, por gjithashtu të nxit të shohësh zakonet e kulturën e popullit tënd në një perspektivë tjetër. Një gjuhë e huaj të bën më fleksibël. Duke zgjeruar njohuritë për një popull tjetër, ti bësh më fleksibël në marrëdhënie. E kupton se e drejta e gabuara ka një kuptim më të gjerë. Kupton që pas ka mënyra të tjera të sjelluri. Bësh më i hapur në komunikim e më miqësor. Përmirëson aftësitë e të dëgjuarit e të menduarit kritik. Një gjuhë e huaj të rrit vetbesimin. Ndërsa mëson, do bësh gabime, shpesh dhe përpara të tjerëve. Kjo është pjesë e procesit të mësuarit. Nxitesh të dalësh nga zona jote e rahatisë e ta zgjerosh këtë zonë. Krijon eksperjenca të cilat të ndihmojnë të rritësh vetbesimin e të përmirësohesh në mënyrën se si përballesh me botën. Një gjuhë e huaj të ndihmon kur udhton. Duke ditur gjuhën e një vendi, e ke më kollaj të komunikosh, të lëvizësh nga një qytet në tjetrin, të shëtisësh, të vizitosh muze apo tjetër, të dish një gjuhë tjetër, të hap mundësitë për të studiuar apo për të punuar në një vend tjetër. Një gjuhë e huaj të ndihmon të bësh poliglot. Duke mësuar një gjuhë të dytë, jo vetëm që do krijosh fjalor në gjuhë tjetër, por do mësosh edhe për gjuhën tënde, fjalë, gramatik, shprehje që ndoshta nuk i ke ditur më përpara. Por nëpërmjet mësimit të gjuhës të zgjohen rrjete të reja, bën lidhje me kollaj dhe studimet tregojnë se ke më të lehtë të mësosh një gjuhë të tretë, e kështu me radhë. Sa më tepër gjuhë të dish, aq më të thjeshtë do e kesh të mësosh edhe një gjuhë tjetër. Provoje. Një gjuhë e huaj të prezanton me literaturë tjetër. Të pëlqejnë librat? Po të dish një gjuhë të huaj, mund të lexosh libra, revista, artikuje që të duash në gjuhën origjinale. Do e shijosh më tepër leximin, do ndjehesh më mirë dhe do përmirësosh dhe njohuritë e tua gjuhësore. Një gjuhë e huaj të nxit kreativitetin. Duke mësuar, do nxitësh aftësitë për të bërë lidhje për të gjetur zgjidhje. Do të bësh eksperimente me fjalë të reja. Do fillosh të kërkosh fjalë alternative nëse një fjalë nuk të kujtohet. Do të nxitesh të kërkosh zgjidhje të ndryshme për të njëjtin problem. Një gjuhë e huaj po bëhet e domosdoshme. I lexon njoftimet për punë? Edhe po të mos duash të shkosh askund, por të jetosh e të punosh në vendin tënd, dëgjon njoftim për shofer apo ndonjë pozicion tjetër që të di anglisht. Për të marrë një diplomë masteri duhet të mbrosh dhe anglishten. Është avantazh të dish edhe një gjuhë tjetër të komunitetit evropian, etj. Prandaj, nëse nuk dëshiron të qëndrosh brapa të tjerëve, është e rëndësishme që të mësosh sa më tepër gjuhë të huaja.
Shpresoj të ke mbushur mendjen që të fillosh me një gjuhë tjetër të re. Anglisht, gjermanisht, spanjisht, holandisht, arabisht, japonisht? Po, zgjedhje ke sa të duash. Mjafton të zgjedhësh e të angazhohesh, të bën mirë përmendjen, zemrën e shpirtin. Nëse prezantimi të duk interesant, të lutem përqe videon. Nëse mendon se mund të ndihmosh edhe të tjerët, shpërndarje në rrjetet e tua sociale. Abonohu në kanal dhe shtyp zilën për të marrë njoftim për videot e reja. Faleminderit.